U rikthyem sërish në studio për të vazhduar edhe më tej me rrjedhën e emisionit. Ansambli shtetëror i këngëve dhe vallëve popullore shqiptare po hyn në një sezon veror të mbushur me aktivitete kulturore, koncerte dhe paraqitje brenda dhe jashtë vendit. Krahas angazhimeve artistike, së fundi janë ndërmarrë edhe hapa të rëndësishme për përmirësimin e statusit të artistëve përmes ndarjes së vendimeve të punës, për të folur më gjerësisht rreth aktiviteteve të planifikuara, sfidave dhe vizionit të ansamblit për të ardhmen, sot kemi të ftuar në studio drejtorin e ansamblit shtetëror Jetmir Rexhepi. Mirë se erdhët, i nderuar, në emisionin e Ritmi i ditës. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën, Jana. Ansambli po hyn në një sezon shumë të ngarkuar, të themi, verore. Cilat janë aktivitetet më të rëndësishme që do të realizohen gjatë muajve në vijim? Pikës pari, njëherë ju faleminderit shumë për ftesën, sepse kur kam marrë mandatin si ushtrues detyre, keni qenë ju ata të cilët kemi qenë, domethënë, në misionin e parë këtu tek ju. Atëherë ishte normale ajo problematika e sistematizimit punës, po falë Zotit u rregullu. Sa i përket angazhimeve të ansamblit, ansambli ka shumë angazhime, agenda shumë e ngjeshur. Kështu që tash kemi koncertin e këngëtares së madhe të ndjerës, Bylbyli i Pollogut është pagzuar, Hanife Seyfullareqani, që bëhet me datë 11 në Gostivar. Në Gostivar do jemi ndo. Pas kësaj kemi datë 12, është një koncert i përbashkët që unë kam dashur, kur kam hyrë si drejtor, si VD, domethënë ushtrues detyre, shumë kam dashur që të bëhet një koncert i përbashkët me 3 ansamble. Zoti ma mundsoi që të jetë një ansambli i Republikës Maqedonisë së Veriut, Republikës Shqipërisë edhe Kosovës, që do bëhet në Gjakov me datë 12. Me datë 12. Po. Aktivitetet tjera do të kemi edhe më tej? Aktivitetet tjera kemi Albania Night, është me datë 14-15, mandej kemi 16-17 koncertin në Shqipëri. Pastaj, pasi që të kthejmë, kemi shumë angazhime tjera, që është koncerti që do bëhet në Qarshi, këtu vera në Qarshi. Tani më në muajin qershor. Datë 23 kemi, qershor. Pas saj kemi datën 21, koncerti që dihet koncert madhështor në mes Tetovës, që kemi verën kulturore, Korik, dhe më pas kemi udhëtimet që i kemi si gjithmonë që shkojmë jashtë vendit. Është në Nicë të Francës me datë 11 gusht deri 17 gusht. Pas kësaj kemi koncertin e përbashkët me disa këngëtarë të ndryshëm. Më pas kemi një koncert dhe në festivalin që kemi në Komoran. Shumë ngjeshur si agent, por ne do t'ja dalim. Shpresoj që do të vazhdojmë edhe me koncertin, me festivalin e Qipros veriore. Edhe shumë evenimente tjera, po për mua do t'jetë më e dashur edhe më kështu për zemër do t'jetë koncerti i cili do mbahet me datë 22 nëntor, ditë e alfabetit, që do mbahet në Manastir. Në Manastir, do më thotë, do t'jetë një ngjarje madhështore, mund të themi lirshëm. Pastaj vazhdojmë me datë 28 nëntor, që është festa e jonë me dashur, dhe vazhdojmë me koncerte tjera në për qytetet të Republikës së Maqedonisë së Veriut. I nderuar, mund të na thoni sa e rëndësishme është për ansamblin që të jetë i pranishëm në festivale dhe koncerte, qoftë ato në vend, qoftë edhe ato jashtë vendit? Pikërisht ansambli punon për çat punë, domethënë ansambli si ansambël është aset kulturor që punon për çdo festival dhe në çdo koncert të tregojë veten dhe të tregojë doket, zakonet e shqiptarëve, veshjet, kulturën, dhe është shumë e rëndësishme që të marrë pjesë dhe të koncertojë në çdo vend. Ju e cekët në fillim që një tjetër aktivitet që do t'jetë bashkëpunimi me ansamblet, qoftë atë të Kosovës dhe të Shqipërisë, apo konkretisht të themi me ansamblin Shota dhe ansamblin kombëtar të Shqipërisë, është, mund të themi, një ngjarje e veçantë. Çfarë simbolike ka ky bashkëpunim në një skenë?
Unë shpesh i them që unë vetë si person, si jetë mirë, së në bëj asgjë. Kështu që ne bashkë kur jemi mund të bëjmë shumë gjëra. Kështu që për mua një koncert i tillë që do bëhet i përbashkët është një koncert vllazëror. Edhe unë ashtu e kuptoj që do jetë një koncert shumë i bukur, do mbahet për ditën e çlirimit të Kosovës, edhe do mbahet në Gjakov. Për mua është një koncert shumë madhështor dhe jam shumë i kënaqur që u bë kjo më në fund të realizu. Në të ardhmen mund t'i kemi edhe ato këtu? Absolutisht. Le të fillojë në Gjakov, shpresojmë që të do vazhdojë, bëhet do bëhet edhe në Maqedoni, do me thënë në Maqedoni Veriut, do bëhet në Shkup, dhe pas kësaj do të bëhet edhe në Shqipëri, kështu që le të vazhdojë kjo, nuk do të thotë që të ndalet. Të themi që ta bëjmë si një traditë. Po, Të çdo vit të kemi po, koncerte të ngatroje të shqiptare, të bashkohen dhe të bëjmë një koncert. Mund të na thoni se çfarë do të prezantojë ansambli në paraqitje të ndërkombëtare dhe si do të promovohet, të themi, kultura shqiptare? Ansambli zakonisht kur shkon për festivale ndërkombëtare, aty nuk ka shumë këngë sa ka valle. Valle. Dhe ne kemi zgjedh vallet më të bukura që i kemi, sepse ne si ansambël deri më tani kemi punu 18 valle. Dhe vallet më të bukura i kemi Paqen, i kemi Viganët e Sharit, i kemi vallën, domethënë Dasmën e Rexhës, i kemi shumë valle tjera që mu sot tash më kujtohen. Por ne kemi dajt 5 valle që do jetë brenda kësaj periudhe që shkojmë në për festivale në mbar kombëtare, do jenë këto vallet. Mund të na thoni se sa e rëndësishme është që të rinjtë të njihen me këngë, të valle, të veshje tradicionale, kulturën shqiptare e kështu me radhë? Ne zakonisht kur shkojmë në për festivale jashtë, jemi më të bukur, jo se janë njerëzit tonë, por janë më të bukur, veshjet i kemi më të bukura. Dallohemi kjo i Dallohemi sigurisht, për dallohen edhe vallet, për dallohen edhe këngët, dallohen edhe folklori, kështu që ne jemi shumë më special. Do të thënë kjo i bie që ne bijem në sy, ku do të shkojmë shqiptarët? Po, veçanërisht veshja e rekës, valli e rekës që kemi bën në Çeki, në Dolni Lomësht. Aty kam këndu unë personalisht këngën e Zullufet të Ajshës, drejtoresha e festivalit ishte shumë interesant, do më thënë, unë s'kam dëgju kështu këngësh, se ne kemi bërë këngët me kore, edhe ka qenë shumë një mikpritje shumë e ngrohtë, kështu që ishte interesant ky festival aty. Mund të na thuani se apo punot edhe për krijimin e koreografive apo këngëve, valleve të reja që do të pasurojnë, të themi, repertorin e ansamblit? Po, sigurisht, me ardhjen time si ushtrues detyre, unë kam punu shumë këngë, kam punu këngë të shembull të doajenëve, vëllezrit Sejdiu, Jashar dhe Idej Sejdiu, kam punu këngët e këngëtarit të madh, Ganimete, Mojkrenaria jonë, Lulkuqe e Gjakovës, do me thënë, që e këndon këngëtari jonë më i madhi Haxhi Maqellara. Edhe për vëllezrit Dervishi kemi punu, por nuk do të thotë që jemi ndalë këtu. Ne kemi vazhdu edhe me këngëtaren që tash së shpejti do të bëhet koncertin e Gustivar, Hanifes e Fullareqani, kemi punu shumë këngë të Hanifes, edhe do të vazhdojmë, nuk do të thotë që do të ndalim. Pavarësisht që kush do të jetë udhëheqës i këtij institucioni, do të vazhdojnë në këtë ritëm. Në këtë ritëm, ju e potencuat në fillim të emisionit, se keni qenë për herë të parë në emisionin tonë Ritmi i ditës, dhe ku keni folur për problematika që ka hasur ky institucion, ky ansambël. Dhe tani mund të themi që është zgjidhur, kohët e fundit janë zgjidhur disa çështje, të themi, lidhur me statusin e artistëve. Sa i rëndësishëm ka qenë ky proces për funksionimin normal, të themi, të ansamblit? Me që unë kam qenë koleg me këto gjithë, edhe kam ndje dhimbjen bashkë me këto. Dhe i kam thonë vetës që duhet t'jem unë ai cili bashkërisht me institucione tjera, si që është edhe duhet të theksohet puna dhe bashkëpunimi i tij Zavens Ministri Sedat Sulejmani, i cili na ka ndihmu në çdo hap, në çdo kur kemi pas vështirësi, ai na ka ndihmu shumë. Dhe shqyqyr Zotit që ne arritëm të sistemojmë 45 veta. Nuk do thot që unë krejt i kam fut në punë këto,
se ka pas para meje edhe ushtrues detyre Shkëlqim Jahiu, i cili ai ishte ai bartës kryesor që ne hynëm, që ne ishim kitë jashtëm. Pas kësaj ishte Amir Mamuti, i cili edhe ai u bë një kohë ushtrues detyre që duheshte të tjerët t'i fute në punë edhe t'u jape vendime, kështu që unë isha pjesë e fundit që u dhash fjalë këtyne të cilët ishin jashtë dhe shqyqyr Zotit u realizua edhe kjo. U arrit qëllimi. Nuk do të thotë që ansambli duhet ndalet këtu. Vazhdon ansambli për 2026 ka përfundu me punësime, por me vitin 2027 nuk do të thotë që u ndalëm me ansamblin, por ne do të vazhdojmë edhe më tjej. Ne do të kërkojmë ende artist. Ansambli si ansambl ka nevojë shumë për valltare. Nuk do të thotë që nuk do marrëm valltar, do marrëm edhe valltar, por neve na duhen më shumë vajza, sepse ju e dini, vajzat janë ato kryesore në ansambl. Nuk do të thotë që ne nuk duhet kërkojmë edhe këngëtar, ne do të kërkojmë edhe këngëtar dhe këngëtare. Nuk do të thotë që ne nuk do të kërkojmë pjesën e artistike, që neve shumë na duhet një inspicient, na duhet një udhëheqës artistik, na duhet një koreograf, një korepetitor, por ne për momentin sistematizimin nuk e kemi të rregulluar. Shpresojmë që të ardhmen do të rregullohen gjithçka avash, me një qëllim të caktuar dhe një jetë mirë, si thojmë. Një jetë mirë. Mund të na thuani se me përfitimin e këtyre të themi vendime, pune, artistët në ansamblën shtetëror, çfarë do të thotë kjo për stabilitetin e institucionit? Po normal, kur nuk e ke grupin e kompletuar, nuk mund dalësh koncert. Falë Zotit që u rregullu kjo pjesa e kësaj, veçanërisht të valltarëve. Ne tash mund të lirisht shkojmë në për festivale që i kemi kompletuar grupin me vajzat dhe djem. Unë shpresoj që edhe në të ardhmen do kompletohemi edhe më mirë, edhe do bëhet një shtëpi shumë e madhe. Shumë e madhe. Për çfarë të themi konkretisht keni nevojë? Mund të themi që jeni një ekip i kompletuar në gjitha anët, në gjitha aspektet? Tash mo dalun e këtu se kërkoj diçka që nuk duhet, por ansamblit i duhet një shtëpi. Edhe jo urgjent, sepse ansambli ushtron për falë Zotit dhe dashamirëve, njerëzive të cilët janë shumë ardashës shpirt, ne i hapin dyert dhe ne sot jemi aty ku jemi, por sidoqoftë unë shpresoj që do rregullohet edhe shtëpia e ansamblit. E ansamblit, shpresojmë në të ardhmen të ju kemi përsëri me të rejat. Si ka ndikuar zgjidhja e statusit të artistëve, të themi, në motivimin dhe angazhimin e tyre profesional? Normal, disa artistë kanë qenë me kontratë, në fakt me kontratë, me projekte të ndryshme, ku ne nëpërmjet projekteve jemi mundu të bazohemi në asaj që bëjmë disa pagesa nëpërmjet asaj, po sidoqoftë, falë Zotit u rregullu edhe kjo çështja, dhe tash janë më të gëzueshëm. Normal se njeri kur s'ka një vend pune, normal që është i shqetësuar. Tash për momentin që kemi grupin janë gjithë me vendime dhe gjithë punojnë edhe vazhdojnë jeta. A mendoni se tashmë të themi ky grupi i ansamblit ka krijuar kushte më të mira për zhvillimin e karrierës së artistëve? Ky grupi i ansamblit, do me thënë, ka kriju por artistikisht. Jo shtëpi me ato të gjitha që neve na duhen, kurse ne kështu si grup i kompletuam, jemi kompletuar për edhe sot nisim një koncert e nisim. Mund të na thuani se cilët janë planet të themi për zgjerimin e trupës artistike në të ardhmen? Pak më para theksova, do me thonë ne sistematizimin duhet të rregullojmë edhe të nisim me punën e neve na duhet një inspicient, na duhet një koreograf, na duhet një korepetitor. Ansamblit i duan shumë gjëra. Kështu që është një listë e gjatë. Po, është një listë e gjatë, po tash për tash ne kemi forum për të nisë edhe për të punuar edhe për të vazhduar edhe për të dalë më mirë se që duhet. Se që duhet. Si e vlerësoni rrugtimin e ansamblit shtetëror që nga themelimi deri më sot? Jo se une jam ushtrues detyre këtu, por une kam punu kështu me zemër tek ansambli. Për mua ansambli aset kulturor dhe une e ndjej në shpirt se unë kam bërë shkollë për këtë punë dhe dua që ansambli tjetë në instanca më të larta. Edhe shpresoj që do rregullohet, do bëhet. Mund të na thuani nga themelimi i ansamblit, cilët kanë qenë sukseset më të mëdha?
Ansambli si ansambl ka qenë komplet ka qenë i kompletuar, sepse këngëtarët, orkestri janë krejt me shkollë. Nuk do thotë që vallëtarët nuk janë me shkollë, gjithë janë me shkollë, por janë ata të cilët kanë dhënë kontribut në shoqëri kultur-artistike që sot janë ansambël shtetror dhe janë vallëtar apo është këngëtar, po e marr shembull veten që kam qenë këngëtar në ansambël, do të thotë një gjë shumë e madhe që jam këngëtar i ansamblit, jam vallëtar i ansamblit, po unë shpresoj që në të ardhmen do të bëhet edhe më e madhe. Nuk dihet me kaq. Mund të na thoni sa ka interesin nga ana e të rinjve për të bërë pjesë Po ansamblit? sigurisht që ka, sepse ansambli është emër madh shumë, edhe për ne ansambli është diçka. Mund të na thoni se sa keni bashkëpunime edhe me ansamblet tjera të vendit? Unë personalisht, apo ansambli? Si ansambl si institucion tani po flasim. Institucioni jonë, unë i kam fut në to binarat që pa miq e shok nuk mund bëhet asgjë. Kështu që unë jam me gjithë shok edhe mik, edhe vazhdojmë, funksionojmë në atë mënyrë si mendojmë ne. Sepse ansambli nuk është i imi personalisht, po është i gjithëve. I gjithëve. Edhe duhet mbahet raporti me gjithë. Që unë mendoj që ansambli e ka arritat suksesin edhe do të vazhdoje. Ka raste kur kërkoni për shembull të themi ndihmën nga shoqëri tjera, që keni nevojë ndoshta të themi për vallëtar. Po pikërisht, ne kemi mundësi, shembull, më herët nuk kemi pas vallëtare, kemi kërku volonter, na kanë pru, kështu që ka mundësi edhe këto gjëjat. I bëni këto bashkëpunime? Po bashkëpunime? patjetër, sepse ne se kemi pas grupin e kompletuar, kurse tash është grupi i kompletuar, edhe falë Zotit, tash do nisemi të hym në ato binarat tonë, po nuk do të thotë që do ndalemi këtu. Edhe njëre po e potencoj se zakonisht thunë që drejtori e tha se 2026 përfundoi. Jo, 2026 ka përfunduar. 2027 nisim me punësime të reja, me punë të reja, me njerëz të ri. Nuk do të thotë që ne nuk do kërkojmë vallëtare, edhe një herë ta potencoj. Nuk do të thotë që nuk do kërkojmë edhe vallëtare. Nuk do të thotë që ne nuk do kërkojmë këngëtar apo këngëtare, sepse ansambli ka nevojë për çdo gjë. Për çdo gjë. Mund të na thuani se cili është vizioni juaj për ansamblin? Vizioni im dhe Si e shihni në të ardhmen? misioni im është që ansamblin e shoh në një instanca shumë të larta dhe me këngëtar profesionist dhe vallëtar profesionist dhe orkestër profesionist. Dhe është Zoti që në të ardhmen, pavarësisht si të jetë edhe të evaluoje kjo kohë, kushdo që të vije të udhëheqë ansamblin, ta ndjeje si shtëpinë e vet. Edhe ta vazhdoje këtë ritëm që kam vazhduar unë, edhe unë ansamblin e shoh shumë nalt. Dhe e shoh me një shtëpi shumë të bukur. E shoh këtë, e keni, domethënë, një ndër misionet kryesore që ansamblin të themi ta bëni me një shtëpi të madhe. Po, unë zakonisht në për emisione nuk kam thënë që unë do jem. Po kushdo që të vije, pavarësisht, le të mendoje që ansambli duhet ta ketë shtëpinë e vet, edhe të rrije në shtëpinë e vet. Edhe të ndjehet shtëpi, unë jam pronari kësaj shtëpis. Si po punoni që ansambli të themi të jetë një institucion referues i kulturës shqiptare në rajon edhe më gjerë? Unë shpesh edhe në emisione kam thonë të ndërlidhem me këtë që zakonisht kur vinë fëmijët, kur dalen për ekskursione të ndryshme, them ju lutem arsimtar të nderuar ose profesor të nderuar, sadë që dilni në për çotiteni andej këndej, urdhënonin ansambël, ne do të shpallim një mini koncert që të shofen fëmijët, të ndjekin përsa afërmi veshjet kombëtare, të ndjekin këngën pastër shqipe, të shofen që do të thotë instrumenti, klarinete, violine, kontrabas. Edhe unë jam mundu dhe kam arritat. E keni arritur, më thënë, dhe kjo është shumë bukur për gjithë fëmijët, sadopak të njën nga afër me kulturën të themi shqiptare, me traditat tonë, me veshjet, që ndoshta ka raste që shumë rrallë mund t'i shohim edhe mund t'i dimë. Mund të na thoni çfarë mesazhi do t'i dërgoni ardashësve dhe publikut që ndjekin aktivitetet e juaja? Unë dua që gjithmonë, por gjithmonë, kur t'jenë
kur tjetë ansambli shqiptar, ansambli këngëve dhe vallëve popullore shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në koncert, pavarësisht ku të jetë, në cilin vend, në cilin qytet të Republikës Maqedonisë së Veriut, do kisha pas dëshirë të gjithë të jetë salla e mbushur, të ndjekin drejt për së drejti atë punën të cilën këto e bëjnë 6 muaj, 7 muaj. 6 muaj, 7 muaj, kur publiku shen një valle, apo dëgjon të themi një këngë të interpretuar të themi nga ansambli, çfarë dëshironi që të marrë me vete? Do të potencoj një valle, cilën e kemi bërë, në fakt Darsma e Regjës. Mu më ka pëlqyer shumë ajo emocioni, sepse ne e shpallëm komplet, e tregum si ka ndodh pjesa komplet Darsma e Regjës, po ka qenë krejt salla emocionuar. Atë e kam dëshirun e. Kur dale dikush thotë, shumë bukur që kënga e punume, ose shumë vallje e bukur, më emocionoj. Dhe çfarë presim nga ansambli, projektet më të reja vitin e ardhshëm? Projektet më të reja, unë zakonisht thom në tjetë surprizë, por në të ardhmen do të bëjmë një valle të bylbylave. E le tjetë më të tjetë surprizë. Surprizë. Ju falimderit edhe një herë që ishit të pjesë emisionit tonë Ritmi i ditës, ku u mundua të sjellni të informoni gjithë shikuesit tanë për aktivitetet e ansamblit, dhe unë ju dëshiroj edhe një herë që së shpejti ansamblit të bëhet me një shtëpi të madhe. Shumë falimderit. Dhe të jemi të pranishëm aty për të ndjekur nga afër të gjitha aktivitetet që do i bëni, qoftë edhe me ushtrimet aty, dhe gjitha këto të kemi mundësi që ansambli për ta parë nga afër. Është një ëndër e kahmoqshme, por shpresoj se do rregullohet. Ju falimderit edhe një herë që ishit pjesë e emisionit tonë.